Ajo doli nga shkolla pa e ditur se kjo mund të ishte dita e fundit e jetës. Jo, e papritur e moj me futën hymje mundun me një mjetë mbrefs Iranë në qafë dhe kalzu. Poj, ja jep lajmin si gruaja ti, po lufton për jetë. Me ta pa fjasë, ishe që me thonë. Të shëndroj afër rrugovës, atë kohë e rrezikoi edhe familjen. Në orët e mbrëmjes së 17 nëntorit të vitit 2000, bashkëshortja e Lezniksit, që ishte shef i mbrojtjes afër të rrugovës, e kishte përfunduar mësimdhënien. Ajo doli nga shkolla pa e ditur se kjo mund të ishte dita e fundit e jetës së saj. Të paktën vrasësi, ishte nisur rrugëve të Ulpionës në atë mision. Me përfundimin e orarit, o nisë me shku me marë vajzën e vogël mitën në shkollë, do dhe jo, e papritur e moj me futën hymje mundun me një mjetë mbrefs Iranë në qafë dhe e kalzu për tokë. Bashkëshortja e Niksit i shpëton atentatit me thikë. Fati i saj mirat i ofër ishin zyrit e LDK-s dhe një zyrtar i saj tek doli të flasë në telefon. E shetë të gjakose dhe të shtrirë në tokë, pastaj e dërgon në spital. Pra njeriu të cilin Nikçi e kishte për detyrë ta mbroj, ja jep lajmin si gruaja ti, po lufton për jetë, me vdekjen. Thot e lesë, thot, kështu ka ndohë, thot, po, fatë farsisht ka shvetua. Me ta pa fjasë, ishe që me thonë.